Këtë renditë, miratimi I procesverbalit të mbledhjes së komisionit datës 30/4/2024, si dhe pika e dytë është shqyrtimi projekt ligjit për ratifikimin e marrëveshjes ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Italisë në fushën e sigurimeve shoqërore. Ky është rendi ditës, për pikën e partë të këtij rendi, besoj se kolegët jeni njohur, janë njohur për, me procesverbalin nëpërmjet rrugës elektronike, e hedhim në votim kush është pro, kundra, abstenim, miratohet. Atëherë kalojmë në pikën e dytë për të cilën të ftuar sot kemi zonjën Olta Manjani, zëvendës ministre e Ministrisë së Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, zotin Albin Gega, drejtori përgjithshëm, drejtoria e përgjithshme politikave të punësimit, aftësimit profesional dhe sigurimit shoqërore, si dhe zotin Astrid Hado, drejtori I Institutit të Sigurimit Shoqërore. Në fakt kjo është një është një projekt ligj të cilën ne shpesh herë me kolegët edhe përkërish me zonjën Olta, zotin Albin dhe zotin Asrit e kemi diskutuar kur kemi miratuar marrëveshjet të tjera me vendet e rajonit apo të Europës, është fakti mirë pritur dhe jemi të gjithë së vesh për të dëgjuar në këtë relacion që keni për paraqitur sot zonja Manjani. Faleminderit. Faleminderit, e nderuar kryetare e komisionit, nderuar deputet, atëherë sot jemi përpara jush për t'ju prezantuar projekt ligjin për marrëveshjen ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Italisë në fushën e sigurimeve shoqërore, e cila ka si qëllim kryesor mbrojtjen shoqërore përshtetasit e të dyja vendeve bazuar në përvojën ndërkombëtare dhe legjislacionet respektive në fuqi. Përmes kësaj marrëveshje ne konfirmojmë edhe një herë vullnetin dhe angazhimin qoftë qeverisë shqiptare, qoftë qeverisë italiane për thellimin e bashkëpunimit dhe shkëlqyer që kemi me këtë vend dhe sigurisht për çuarjen përpara të marrëdhënieve tona. Italia mbetet gjithashtu edhe një partner shumë I rëndësishëm ekonomik dhe tregtar për Shqipërinë, duke ndarë gjithashtu dhe një prioritet të përbashkët, siç është kontributi për stabilitetin dhe prosperitetin e mëtejshëm të rajonit në kuadër të procesit të Berlinit dhe integrimit në Bashkimin Evropian. Projektligji që paraqesim sot shënon një garanci shtesë për qytetarët e të dyja vendeve tona dhe është një marrëveshje e cila garanton që asnjë qytetar nuk humbet asnjë ditë kontribute pavarësisht prej vendit ku ka punuar, duke mundësuar plotësimin e kushteve ligjore për përfitimin e pensionit në të dyja vendet ku ata kanë punuar dhe kanë jetuar. Gjithashtu është një marrëveshje që konsiston në ofrimin e përfitimeve në sigurime shoqërore dhe bazohet në parimin e trajtimit barabartë të punëtorëve në punësim, trajtimin me përfitime dhe të ardhurat. Konkretisht, objekti I kësaj marrëveshje janë përfitimet nga skema shqiptare detyrueshme e sigurimeve CVON, sigurimi për pleqërinë, invaliditetin dhe pensionin familjar, sigurimi për përfitimet për sëmundjet dhe barlindjet dhe sigurimi për papunësinë. Ndërkohë, përfitimet nga skema italiane që sigurohen nëpërmjet kësaj marrëveshje janë CVON, sigurimi I përgjithshëm I detyrueshëm për pension, invaliditeti, pleqëri dhe familjar të punonjësve të punësuar, trajtimin e posaçëm të punonjësve të vetpunësuar në sektor të ndryshëm të ekonomisë dhe trajtimin e ndarë të këtij sigurimi të përgjithshëm të detyrueshëm. E dyta është sigurimi për përfitimin për sëmundjet, ku përfshihen dhe tuberkulozi dhe barlindja, sigurimin e papunësisë dhe skemat e posaçme zëvendësuese dhe veçanta të sigurimit të krijuara për kategori të caktuara punonjësish, mbasi ato I referohen shërbimeve apo rreziqeve që mbulohen nga legjislacionet e sipërcituara. Zbatimi I marrëveshjes si gjithmonë si me çdo marrëveshje tjetër nuk ka efekte menjëhershëm financiar, pasi e drita për përfitime nga skema e sigurimeve shoqërore ju lind të gjithë shtetasve në momentin që ata dalin në pension. Parimet themelore të kësaj marrëveshje, të cilat në fakt për hir të vërtetë sigurohen nga çdo marrëveshje tjetër që ne kemi bilaterale në fushën e sigurimeve shoqërore, parimi kryesor është totalizimi I periudhave, pra nuk kupton bashkimin e periudhave kontributive për të përmbushur afatin minimal prej 15 vitesh në rastin e Shqipërisë për tu kualifikuar për të përfituar pension, eksportimin e përfitimeve, që do të thotë çdo person ka të drejtë ta tërheqë përfitimin e siguruar kudo ku ai ndodhet, pra mund të aplikojë për lidhjen e pensionit, qoftë në Shqipëri apo qoftë në Itali, ruajtjen e të drejtave të arritura që parashikon që periudhat e sigurimit të realizuar në një shtet njihen automatikisht nga shteti tjetër, me kusht që ato të mos kenë mbivendosje. Një parim tjetër shumë I rëndësishëm është përcaktimi I legjislacionit zbatueshëm, që parashikon zbatimin e vetëm të legjislacionit të njërit vend, dhe padyshim një parim tjetër shumë I rëndësishëm është edhe trajtimi I barabartë, I cili u mundson shtetasve të kenë të njëjtat të drejta, pra dhe detyrime lidhur me
mbrojtjen shoqërore në secilin vend respektiv. Ndërkohë, për një kontekst të përgjithshëm se sa janë shqiptarët apo italianët që do të përfitojnë nga kjo marrëveshje, sigurisht dihet që numri i shqiptarëve është shumë i lartë, për llogaritë që t'jen rreth 500.000 të tillë, të cilët do të përfitojnë nga kjo marrëveshje. Ndërkohë, në lidhje me praninë e italianëve në Shqipëri dhe numrit të bizneseve, dua të citoj dhënat që vijnë nga regjistri kombëtar tregtar, ku janë rreth 5.770 biznese të cilat aktualisht operojnë në Shqipëri dhe që kanë të paktën një ortak italian, dhe prej tyre janë rreth 4.605 kompani të cilat janë me 4.605 që janë me kapital të huaj 100% dhe 1.170 që janë me kapital të përbashkët, pra shqiptar dhe italian. Qeveria nga Ministria e Brendshme rezulton që në vitin 2022 kanë qenë rreth 2.948 italian, ndërkohë që në vitin 2023 për herë të parë kanë aplikuar rreth 1.005 italian. Në total janë rreth 3.953 pa rreth 4.000 italian, të cilët janë aktualisht në Shqipëri dhe janë të pajisur me lejë qëndrimi. Sigurisht, qeveria shqiptare mbetet angazhuar në garantimin e mbrojtjes shoqërore të shtetasve kudo që ata ndodhen. Dua këtu të sjell disa shifra në lidhje me numrin e marrëveshjeve që kemi në fushën e sigurimeve shoqërore, pra marrëveshjeve dypalëshe. Nga viti 2005, që është dhe viti ku është bërë marrëveshja e parë me Turqinë, më pas kemi në vitin 2016 marrëveshjen me Belgjikën, në vijim me Hungarinë, Luksemburgun, Çekinë, Maqedoninë e Veriut, Gjermaninë, Austrinë, Bullgarinë, Kanadën, Rumaninë, Kosovën dhe Konfederatën e Zvicrës. Presim edhe hyrje në fuqi të marrëveshjes me Malin e Zi, Kroacinë dhe me Bullgarinë, dhe ndërkohë jemi në proces me Poloninë, me Spanjën dhe me Serbinë. Ndërkohë që kanë shprehur dakordsi dhe vende si Slovenia, Danimarka, Moldavia dhe Emiratet e Bashkuara Arabe. Sigurisht që synimi jon është që ne të shtrim këto marrëveshje me gjitha vendet ku ka shqiptar, qoftë dhe një shqiptar i vetëm po të përfitojë nga këto marrëveshje, sigurisht që është një arritje dhe një sukses. Në përfundim fjalës time, dua t'ju siguroj edhe një herë angazhimin e plotë të Ministrisë së Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit për ta shtrirë dhe për ta arritur dhe më tej numrin e këtyre marrëveshjeve, veçanërisht me vendet e Bashkimit Evropian dhe posaçërisht me ato vende që kanë një prezencë të madhe të shqiptarëve që jetojnë dhe punojnë në këto vende. Faleminderit. Faleminderit zonja Manjani. Natyrisht që Italia ka qenë një nga vendet dhe për cilat ne kemi kërkuar shumë dhe më së fundi kemi një projekt ligj, duke u falendëruar për angazhimin dhe prezantimin që bëhet sot, hap diskutimet dhe pyetjet që mund të kenë kolegët e mi. Më fal. Se kështu është kur nuk taktohesh në fund. Atëherë jap fjalën relatorit të çështës, zotit Ilir Pretavinja. Faleminderit të nderuar kryetare. Dua ta nis fjalën time me një përshëndetje për ministrin, e cila ka bërë të mundur ministrin dhe Institutin e Sigurimeve për të që bëri të mundur më në fund sjelljen e kësaj marrëveshje dhe ratifikimin e kësaj në kalimin e kësaj në parlament. Ishte një moment i shumë pritur nga të gjithë ne, por kryesisht për ata njerëz të cilët kanë punuar, kanë vite, kanë 30 vjet që punojnë dhe kontribuojnë si në Itali, por edhe në Shqipëri, italianët që kontribuojnë në Shqipëri. Për numrin e përfituesve, e tha edhe zëvendës ministrja, zonja Manjani, që dua ta falenderoj, dhe pa diskutim që Shqipëria është një nga përfituesit të mëdhenj dhe shqiptarët janë përfituesit të mëdhenj të kësaj marrëveshje. Gjithashtu është për të përshëndetur edhe lajmi që dha kryeministri gjatë takimit në Athinë për pjesën e ecjes përpara të marrëveshjes për shtetin grek, sepse edhe ajo është një vend atje ka shumë shqiptarë të cilët përfitimi besoj që duhet të jetë një numër shumë i madh, mbase edhe më i madh edhe sesa shqiptarët që ndodhen në Itali. Edhe një herë ju ftoj të gjithë palët ta votojmë këtë marrëveshje, sepse vërtet përfitimi është shumë i madh për të gjithë shqiptarët, të majtë, të djathtë, të pa dallim. Faleminderit. Faleminderit zoti Pendavinje. Kryi kolegët janë të lutur nëse kanë pyetje për këtë marrëveshje ose ndonjë koment. Zonja Vokçe.
Fala për ju. Faleminderit për prezantimin. Është një projekt ligj në fakt që vota jon është pro, është e deklaruar pro, është një projekt ligj që është i vonuar, shumë i vonuar, ka vite që punohet për të arritur në këtë marrëveshje, sidomos me Italinë dhe me Greqinë, ku nuk është se është bërë ende në një hap cilësor për para, ku një pjesë e madhe, më shumë se gjysëm milioni qytetarë, jetojnë në secilin prej këtyre vendeve. Pra është një projekt ligj i mirë pritur dhe për cilin vota e opozitës është pro. Unë kam në fakt për ja u parashtroj disa pyetje që i kanë dërguar shoqatat e diasporës në Itali në pamundësi për të qenë këtu, pra unë thjesht po ja u transmetoj dhe jam e sigur që ata po na ndjekin për të ndjekur dhe përgjigjet tuaja. Pyetja e parë e tyre është, shqetësimi është që ratifikimi i datës në Parlamentin Europian është i vonuar. A keni juve, jeni në kontakt me autoritetet italiane në mënyrë që data e ratifikimit të përshpejtohet? Është vonuar kaq vite, por të mos vonohet paktën dhe disa muaj të tjerë. E dyta, kërkohet një zgjidhje e problemit nga ana institucioneve shqiptare të certifikatave të shkarkuara nga i Albania, po që nuk njihen nga ana institucioneve dhe komunave në Itali. Nëse bihet dakord, nëse dakordsohet që të jetë kjo marrëveshje, atëherë automatikisht duhet të sigurohet që të downloadohen certifikatat nga sistemi online dhe autoritetet italiane ti pranojnë. Dhe e treta është regjistrimi në sistemin, me qënë se kemi edhe drejtorin e Institutit të Sigurimeve Shoqërore në Shqipëri, të gjithë të interesuarve që në fakt janë adresuar Institutit të Sigurimeve Shoqërore, kanë pasur dhe vendime gjykatash, por që nuk po ngërkohen në sistem. Pra, kjo po krijon një problematik shumë të madhe nga natyre që disa për tyre kanë edhe të pamundur që të vinë të paraqiten në zyrat e ISSH-s. Dhe sigurisht të drejtën e votës për diasporës të premtuar nga kryeministri Edi Rama në vijim qysh kur ai ka qenë në opozit, po që asnjëherë nuk e ka mbajtur premtimin, pra për sigurimin e votës së diasporës. Faleminderit. Faleminderit Zonja Vokshi, fjala është për zonjën Spahiu. Ja ti bëjmë gjitha pyetjet bashkë dhe në fakt ky është një moment shumë i veçantë mendoj për komisionin tonë, sepse ne kemi kaluar shumë marrëveshje, janë mbi 17 marrëveshje të kaluara, sidomos këto vitet e fundit numri i marrëveshjeve të kaluara me vende të ndryshme për sigurimin shoqërore ka qenë më i lartë dhe ndoshta është një moment që edhe juve ju takojnë falënderimet për gjithë përpjekjet që keni bërë, por mbi të gjitha i takojnë falënderime qeverisë italiane, jo vetëm qeverisë aktuale që ishte akti final për kryerjen dhe për përfundimin e kësaj marrëveshje, por edhe ministrave të jashtëm që kanë qenë më parë, ministri Di Maio, senatorve Nanicini, ambasadorit tonë, të cilët kanë bërë një përpjekje shumë të madhe, në fakt ndër vite, dhe unë do të thoja që kjo marrëveshje është totalisht vullnet politik. Sepse e dim shumë mirë se edhe një pjesë e kolegëve këtu që kanë qenë edhe kanë pasur detyra të rëndësishme për të e dinë se sa mund dhe se çfarë bashkëpunimi kërkohet për të realizuar një marrëveshje përderisa është dypalëshe. Them që është një moment shumë i bukur për të gjithë ne, sepse në fund të fundit pas një pune shumë vjeçare u arrit dhe nuk bëhet fjalë më për një numër të kufizuar, por janë mbi 500.000 qytetarët tanë emigrant në Itali, të cilët do të përfitojnë kontributet e tyre sigurimet shoqërore. Mendoj që ne sa herë ju keni ardhur në komision, gjithmonë pyetja jone gjithë kolegëve interesi ynë padyshim që ka qenë edhe për emigrantët në Greqi. Dhe ishte lajm shumë i mirë vërtet që ka filluar në një
bisedë në kushte teknike, do të thoja, por që nëse do të ishte, do të realizohej dhe vetë realizimi kësaj marrëveshje tregon që edhe ajo me Greqinë do të realizohet dhe do ishte vërtet një nga arritjet më të mëdha, sepse në fund fundit pastaj ngelen jo shumë shtete, padyshim që, por jo shumë shtete që kanë numër të madh emigrantësh shqiptar. Un kam disa pyetje nisur edhe nga diskutimi që u bodje në komisionin e jashtëm, ku shumë kolegë në fakt ishin të interesuar, ndoshta zonja zëvendësministre, padyshim që ju jeni keni informacion për gjitha gjërat, po zoti Hado ndoshta ka detaje më shumë në lidhje me këto pyetje. Doja të dija sa kanë qenë të ardhurat e mbledhura për vitin 2023. Sa është aktualisht deficiti i degës së pensioneve? Dhe sa është raporti i kontribusit me përfitusin aktual? To më tepër edhe për të patur një qartësi se si po shkon skema e pensioneve. Dhe pyetja e fundit, që ndoshta është për ju zëvendësministre, pas miratimit të kësaj marrëveshje, edhe hyrjes në fuqi, kur do të filloj përfitimi direkt i qytetarve? Që pak në dhe ato që në ndjekin të din që... Faleminderit. Po, a kemi në një pyetje tjetër? Atëherë, zonja, kam dhe unë një pyetje. Nëse pëjmë fjalë për një marrëveshje administrative, cila zonja Vokshi thotë që do të jetë shtyrë në afat, pra kur do votohet, çfarë valence juridike do të përmbajë kjo marrëveshje administrative dhe pse nuk është shtuar si shtohet së dytë, siç është edhe parashikimi për të dhënat personale, ku në vetë marrëveshje thuhet prejmisht në nenin 29 të saj. Pra kur do të dalë marrëveshja dhe çfarë do të sqaroj më tepër kjo marrëveshje administrative, sepse ne në legjislacionin ton kemi disa profesione të tjera, të cilat janë, nuk dim nëse njihen e drejta atyre në shtetin italian, si për shkakun se si janë aftëtarët, minatorët, ushtarakët që kanë pas probleme edhe gjatë kësaj periudhe në shtetin shqiptar, ato të njihet vetërsia e tyre punës në shtetin italian dhe cila është metodologjia që do përdoret për të llogaritur këto pensione. A do përdoret metodologjia e shtetit ku ata janë në momentin që dalin pension, apo do të përdoret metodologjia e shtetit shqiptar? Faleminderit. Po, zoti Vasili, fjala për ju. Vetëm dy fjalë, marrëveshja pasi diskutim kam për shtetin ton, sepse është një kalvari gjatë që është mbi 15 vite që negociohet një gjë e tillë, dhe është ditë e mirë që është kështu. Pyetja ime është vetëm kaq. Marrëveshja ka një zhvillim shumë pozitiv brenda, njohjen e pensioneve të pjesshme edhe për ata që kanë 9-15 vite punë. Një masë e tillë nuk është legjislacioni shqiptar për shqiptarët këtu. Nisur nga kjo ngjarje që ndodh me marrëveshjen, po që s'ka lidhje me marrëveshjen, a ka në mend edhe legjislatori shqiptar të shikoj mundësinë e pensioneve të pjesshme dhe për ata që kanë 9-15 vite punë? Sepse marrëveshja na tregon pra që këto vite, këto kontribute, sigurisht meritojnë një kundërshpërblim të kufizuar sigurisht, por jo mos njohen e tyre. Dhe në këtë pikpamje është një mësim i mirë dhe kjo. A kam do të jetë një reflektim të tillë në këtë drejtim? Vasili, atë fjala është për ju, ministra. Atëherë faleminderit, po e filloj nga pyetja e fundit e zotit Vasili, se mbase këtu ka një keshkuptim, pra ajo që siguron marrëveshja nëpërmjet parimit të bashkimit të periudhave kontributive është që nëse një individ i cili ka punuar në Shqipëri, le të themi për 6 vite, dhe ndërkohë ka punuar në Itali për 10 vite, periudhën minimale të përfitimit të pensionit nuk e plotëson në mungesë të marrëveshjes, as në Shqipëri, as në Itali. Për aq kohë sa Shqipëria përcakton vitin minimal të përfitimit të pensionit 15 vite dhe Italia 20 vite, marrëveshja siguron që të bëhet bashkimi i periudhave, pra që atit mos i humbi kontributi për 6 vitesh në Shqipëri dhe kontributi për X vitesh, 10 vitesh, po e marr si shembull. Në Itali bëhet totalizimi dhe përfiton 16 vite pension, ndër të cilat 6 vite për ekuivalentin që ka kontribuar në skemën shqiptare të pensioneve dhe 10 vite për ekuivalentin që ka kontribuar në skemën italiane të pensioneve.
Nga ana tjetër, legjislacioni shqiptar parashikon edhe përfitimin e pensionit nëse nuk janë mbushur vitet minimale të pensionit, dhe është ai që quhet pensioni social, që përfitohet në momentin që një moshuar mbush moshën 70 vjeç, pra pavarësisht nëse ka plotësuar apo jo vitet minimale për përfitimin e pensionit minimal, ai i ploti është 40 vite, pensionit minimal, atëherë ai përfiton pensionin social. Pra është një skem solidare, le të themi. Për të kaluar kemi të pensionin social. Ky do të jetë në nivelin e shtetit ku ai jeton, pra nëse ka mbushur 70 vjeç në Itali do ketë pensionin social në Itali apo minimal se to. Pensioni social dhe pensionet e posaçme, se do kthehem tek pyetja juaj, nuk janë pjesë e marrëveshjes. Pra unë citova edhe në fjalën time, cilat janë përfitime që sigurohen tipike nga çdo marrëveshje, që janë përfitimet e pensionit të pleqërisë, invaliditetit dhe pensionit familjar, përfitimet për barlindje dhe për sëmundje dhe përfitimet për pagesën e papunësisë. Dhe këto janë përfitime që sigurohen nga çdo lloj marrëveshje tjetër, pra asnjë marrëveshje nuk bën përjashtim. Pensionet e posaçme dhe pensionet sociale nuk janë pjesë e asnjë marrëveshje, drejtimisht nuk janë pjesë as e marrëveshjes me Italinë. Do kaloj pak tek pyetjet e zonjës Vokshi. Po. Kanë plotësuar periudhat minimale kontributive 7 vjet e sipër. Po. Kemi 67 për meshkuj. Sepse nëse do vepronim ndryshe, po. Po. Situatë pra tillë që jo vetëm se është bështëku, jo vetëm është një kufi, edhe kufit biologjik. Ne kemi një gjatësi, në satare ju dini sa keni, ne qojmë në kufit e thuese pa përfitu shmëris objektive. Qëtë të thotë ma 7 vjetë të përfitosh pension social? Pension social të thotë një nevojë emergjente, është një pension shumë i vogël, një mbështetje. Për të mos të zhvilluar, nuk është dita e zhvillimit të saj, por mendoj që me që e cituat, mereni shikoheni, sepse ti thua është tjetit që për... Po, me durim. Që të thua është dikujt, që ti këtë pension social, që është një, kuptohet një pension shumë i vogër, po që ndim minimale, mbjetese, të da marrë është në 7 vjeç, kur shdo që nga të gjionë këtu, mbetet pagoj, shdo të thot kjo, kur vetë pensioni, që është në 7 është juaj, ka një pjesë të tyre që janë më poshtë me moshtë, nuk e kanë gjithë jashtë 7. E jemi e sinqertë me njërë tjetër. Dhe i bje, vitet tëra, një momentet më të delikat tjetër, mos këtë asë një mbështetje. Nuk besoj se duhet jemi qetë në këtë drejtim. Dhe së besoj që çdo lloj arsyetimi na qetëson. Problemi mbetet. Në fakt, ne jemi shumë qetë në arsyetimin tonë, sepse skema e pensioneve është skemë kontributive, dhe nëse ne do t'ja jepnim pensionin në moshë më të hershme, do të dekurajonim të gjithë ata që duhet plotësojnë vitet minimale për përfitimin e pensionit. Pra, neve të gjithë bashkë me kontributet, tona kundrejt skemës sigurimeve shoqërore, paguajmë dhe për ata persona të cilët nuk kanë plotësuar vitet minimale që janë 50 vite. Kështu që kjo është një mënyrë për të dekurajuar të gjithë individët të cilët pretendojnë marrjen e një pensioni pa bërë vitet minimale, pa kontribuar vitet minimale të punës, pasi për të përfituar pensionin e plot, sigurisht që duhet kontribute në masën 40 vite. Pra kjo është fairness, kjo është trajtim i barabart për gjithë ata që kontribojnë në skemën e pensioneve. Po, nëse do ta bënim ndryshe, do demotivonim të gjithë ata që duhet kontribojnë kundrejt skemës, sepse nëse do dalin gjithë në pension, jo, është parim, ne nuk e përdorim, është parim, pra nëse parimi i skemës kontributive, pra të gjithë kontribojmë që të marrim të gjithë kur dalim pension. Nëse ne të gjithë këtu që kontribojmë do paguajmë për gjithë ata të cilët nuk kanë plotësuar vitet minimale të pensionit, atëherë ne do dekurajojmë dhe ata që duan t'i plotësojnë, por që mendojnë që do ta marrin pensionin pa i plotësuar vitet, dhe i bie pastaj që do kemi një kolaps të skemës së kontributeve. Jo, realisht është parim, është çështje parimore. Jo, pa tjetër, mosha biologjike është tjetër gjë, dhe atë nuk e përcaktojmë ne, është e logaritur se sa është mesatarja e përfitimit të pensioneve në gjithë botën, jo vetëm në Shqipërinë.
Dhe neve në vitin 2056 do kemi një barazim të me reformën e fundit që është bërë në vitin 2014. Në vitin 2056 do ketë një barazim të moshës së pensionit të grave dhe burrave që do jetë mosha 67 vjeç. Dhe kjo lidhet sigurisht edhe me ciklin e jetës dhe me rritjen e moshës mesatare të daljes në pension. Ndërkohë në lidhje me parashtrime që bëri zonja Vokshi, që janë me të vërtetë shumë të drejta, janë dhe shqetësime që janë ngritur vazhdimisht edhe në takime tjera që ne kemi bërë, dhe në thelb janë të lidhura gjitha me marrëveshjen administrative. Pra, edhe planifikimi, edhe ratifikimi në parlamentin italian lidhet me konkludimin, me finalizimin e marrëveshjes administrative, edhe njohja e certifikatave lidhet me specifikime teknike që do bëjnë në marrëveshjen administrative, dhe zakonisht në këto marrëveshje, jo vetëm në marrëveshjen administrative, po edhe në marrëveshjen kuadër, ne kemi një nen të caktuar aty që nuk kujtohet numri tani, ku specifikojmë që dokumentat e secilës palë, pra palës shqiptare në Itali dhe palës italiane në Shqipëri, njihen si dokumenta zyrtare dhe kemi hequr në çdo marrëveshje hiqen të gjitha kostot administrative që lidhen me përkthimin, me notarizimin, me marrjen e vulës në Ministrinë e Jashtme, pra me apostilimin, janë gjitha të parashikuara. Megjithatë, marrëveshja administrative është një marrëveshje që do të bëhet në muajin qershor, paktën kështu kemi dakordsuar me palën italiane. Ne kërkuam përmbylljen e saj që në muajin maj, por Ministria e tyre e punës është në një proces ristrukturimi dhe nuk ka strukturat e nevojshme për momentin që t'i përgjigjet kërkesës tonë. Në muajin qershor do të konkludohet kjo marrëveshje ku do të bëhen gjitha specifikimet teknike, mënyrën se si do shkëmbehet informacioni, formularët që do duhet plotësohen, pra do të ketë një orientim të përgjithshëm, mënyrën se si duhet paraqiten qytetarët dhe listën e dokumentacionit që duhet paraqesin pranë sporteleve të secilit institut të sigurimeve shoqërore, pra ISSH-ja në Shqipëri dhe IMSI në Itali, regjistrimi në sistem të gjithë interesuarve, pra është një marrëveshje ku bën gjithë specifikime teknike, praktikisht është një lloj akti nënligjor në zbatim të ligjit kryesor që është marrëveshja kuadër. Në lidhje me pyetjet e zonjës Spahiu, zonja Spahiu preku pak edhe numrin e shqiptarëve që janë në Greqi, besojmë edhe ne që është një numër më i lartë, base këtu vlen për të theksuar ose për të qetësuar pak më shumë llogaritjen e numrit të shqiptarëve që jetojnë, pra nuk përfitojnë vetëm ata shqiptarë që jetojnë dhe punojnë aktualisht në Itali, mund të jenë shqiptarë të cilët mund ta kenë prekur skemën në një periudhë të caktuar, janë larguar nga Italia, siç është rasti tipik që një pjesë e shqiptarëve po largohen qoftë nga Italia apo ka Greqia, po lëvizin edhe në vërvendet e tjera të Bashkimit Evropian, asnjë ditë e kontributeve të tyre pra nuk do të humbi. Numri i shqiptarëve aktualisht mund mos jetë 500.000, por ata të cilët kanë kontribuar kundrejt skemës, pra shikohet të jenë mbi 500.000. Në amendamentin ardhur nga senatori Nanicini, ka qenë një numër prej 435.000, i cili është numër që lidhet me vitin 2020. Ky numër për 4 vitet pasardhëse llogaritet që të jetë pra dhe më i lartë. Pra ata që kanë kontribuar kundrejt skemës në çfarëdo lloj momenti, pavarësisht nëse jetojnë apo jo aktualisht në Itali, do të përfitojnë nga ato që parashikon marrëveshja. Ndërkohë, në lidhje me pyetjet e zonjës Gjergji, pra është marrëveshje administrative, që e tham, dhe pensionet e posaçme të cilat nuk përfshihen. Në lidhje me pyetjen e zonjës Spahiu për një informacion mbi të ardhurat, deficitin apo... Njësë shumë qartë, kjo marrëveshje do të dali më basit të miratohet ligji? Kjo marrëveshje aktualisht ndodh paralelisht me mund të ndodhi paralelisht me procesin e ratifikimit në parlament dhe është ajo marrëveshje e cila e bën ligjin të zbatueshëm. Pra është një akt nënligjor në zbatim të ligjit. Ratifikimi në parlamentin italian është një procedurë e parlamentit italian, siç është dhe kjo jona që do ratifikohet. Patjetër që edhe ky është vullnet politik, por vullneti politik sigurisht që është aty dhe ne shpresojmë që do të ndodhi shumë shpejt. Po në Itali ka ndonjë datë fikse kur është përcaktuar ratifikimi kësaj marrëveshje? Ose ratifikimi i marrëveshjes kuadër nga pala italiane, unë nuk kam aktualisht informacion se kur mund të jetë. Megjithatë, siç thash, vullneti politik është aty dhe besojmë që do jetë shpejt. Në lidhje me pyetjen e zonjës Spahiu, është një informacion që na u kërkua edhe në komisionin tjetër dhe ne e përcollëm me email. Meqense e kemi përpara, atëherë vlen për t'u theksuar që është përmirësuar që ndryshmëria financiare e skemës pensioneve, duke ulur deficitin e degës pensioneve për hir të vërtetës në minimumin e vet historik, pra ky deficit
dikur ka qenë 2-3% të GDP-s dhe aktualisht në vitin 2023 është 0.85% e GDP-s dhe tendenca për këtë vit sigurisht që është sërish me ulje. Kjo ka ardhur edhe si rezultat i rritjes së të ardhurave kontributive të mbledhura, por edhe mirë administrimit të skemës dhe kontrollit të shpenzimeve. Të ardhurat e drejtpërdrejta të mbledhura gjatë vitit 2023 kanë qenë 124.6 miliard lek nga 105.7 miliard lek në vitin 2022 ose e përkthyer në përqindje rreth 18% më të larta krahasuar me vitin 2022, të cilat ishin 134.6 miliard lek nga 113.4 miliard lek në vitin 2022. Numri i kontribuesve është rritur në 826.928 persona nga 801.305 në vitin 2022 ose rreth 25.600 persona më tepër krahasuar me vitin paraardhës. Pensionet në fund vitit janë 704.999 pensione, pra të lidhura, në total nga 686.923 që ishte në vitin 2022, ndërkohë që raporti kontribues përfitues është në rreth 1.2 ose më saktë 1.17 kontribues për përfitues. Besoj se kjo ishte ezauruse për në lidhje me të dhënat e kërkuara për ecurin ose performancën financiare të skemës. Po, po, faleminderit. Patjetër, patjetër. Ne i dërguam dhe me email gjithsesi dhe në komisionin tjetër, mund t'ja vëmë dhe juve në dispozicion nëse ju duhen në formë të shkruar. Ka kërkuar fjalën zonja Dhori? Përshëndetje, faleminderit zonja kryetare e komisionit, përshëndetje të ftuarve, meqense kemi përfaqësues nga Ministria e Ekonomisë dhe përfaqësues nga sigurimet shoqërore, do doja të shtroja këtë që do të shtroj më poshtë, por si fillim është për të përgëzuar kjo marrëveshje që më në fund le të themi ka qenë pjesë e politikave të gjithë qeverive kush ka ardhur dhe një fitore besoj që i vlen çdo shqiptari nga ato 500 mijë afro që jetojnë, sidomos ato që jetojnë në Itali, por që për vite me radhë kanë punuar dhe kontribuar në skemën e sigurimeve këtu në Shqipëri. Kështu që është për secilin prej tyre është një fitore fakti që çdo vit pune tashmë do t'i quhet si vit kontribues dhe në fund nuk do t'jen si shumë edhe mund t'jen pasi mbushim mosën e pensionit pas një lloj mbështetje në këtë pjesë. Por është një marrëveshje e cila tregon edhe strategjinë që ka shteti fqinj, si pjesë edhe bashkimit Europian me një ekonomi që është goxha larg asaj që ka sot Shqipëria, dhe strategjia Italisë në këtë pjesë është mbështetje financiare për çdo të pensionuar që jeton atje, apo që ka kontribuar atje, sepse kjo do thot mirëqenje për qytetarët e ati vëndi, përsa ko pavarësisht origjinës tyre nëse janë shqiptarë, apo nëse mund të kenë një origjin tjetër se nesër me shumë mundësi mund të bëjë marrëveshje tilla edhe me shtetet tjera, ky shteti bashkimit Europian kërkon një standard për çdo qytetar, se kjo do thot mirëqenje për vetë vëndin, për vetë shtetin. Për këtë arsye, edhe në Shqipëri duhet hedhim pak syt në skemën e sigurimeve shoqërore, në pensionet. A janë sot pensionet të mjaftueshme për të mbështetur pensionistin shqiptar që t'ia dalë vetë, se deri më tani pensionistët vazhdojnë të mbahen nga remitancat, nga të ardhurat, nga fëmijët që kanë jashtë apo ata që punojnë këtu. Por një pensionist në Shqipëri nuk është dot veten të jetojë i pavarur nga fëmijët e ti, dhe të bëj një jetë flas për pjesën e mbijetesës, flasim për minimumin jetik. Për këtë arsye, që duhet të shohim dhe të kërkojmë që të kemi një rivlerësim të skemës së pensioneve, të vlerës së pensioneve, flas, nisur kjo që mund pasoj edhe për caktimin e një minimumi jetik, ne kemi edhe në diskutim, si mundet në Shqipëri sot pensionisti të trajtohet me vlera nën minimumin jetik, nisur nga fakti që janë të sëmur kronik, që kanë probleme në moshën e tretë shtohen të gjitha problemet e tjera shëndetësore. Dhe një vlerë 100.000 lek, 70.000 lek të vjetra është totalisht e pa mjaftueshme në këtë sens. Pagat
kanë bërë një rritje X sa inflacioni, diçka më shumë, edhe aty ku kanë pasur rritje. Thoni që do t'i çojmë 900 euro pagën mesatare. Po pensionet? Po pensionistët? Logjika ishte që rritja e kontributeve nga rritja e pagave do të furnizonte, përmirësonte skemën e pensioneve, po kjo thjesht nuk duhet pasqyrohet në ulje të deficitit të skemës pensioneve, që është në minimumin historik. Kjo duhet pasqyrohet në produktin final, në rezultatin final, që është rritja e pensioneve, se ky ishte qëllimi. Të rriten pagat, të rritet kontributin, sigurimet shoqërore, dhe të rriten pensionet, dhe pensionistët kanë së paku një pension në nivelin e minimumit jetik që llogaritet 3200 euro sot në Shqipëri, vetëm për pjesën e të ushqyerit flasim. Ky është shqetësimi im, meqense nëse ka diçka konkrete, ndonjë projekt apo që mund tjetë, ndonjë strategji që mund tjetë në horizont nga Ministria Financave, por edhe nga Drejtori Sigurimi e Shoqërorë, do t'ishte me shumë interes për gjitha ata 700.000 pensionist që janë sot në kushtet e pensionimit. Faleminderit. Zoti Sheo. Faleminderit zonja kryetare. Padyshim që jam dakord me këtë projekti, si unë e thashë në komision e jashtëm ku biseduam. Është një punë që është bërë prej kohësh, ka filluar prej kohësh, ka kaluar etapa të ndryshme. Ju e lehtë dhe pozitive në tërsi, pavarësisht nga kufizimet që mund ketë ky material, apo dhe nga koha që do duhet për ta implementuar, ju e lehtë për ta vënë. Unë do ta miratojmë kështu si është, sepse marrëveshjet o miratohen, o rrëzohen. Sot nuk është se shtrohet problemi që ne mund të bëjmë ndryshime dhe përmirësime në këtë marrëveshje, por të cilat u mendoj se juve në bazë të edhe vërejtjes që bën kolegët tu mund të keni në konsiderat gjatë përgatitjes materialeve anësore dhe konkrete realizimit dokumentave zyrtare që do shërbejnë për ta implementuar këtë marrëveshje që është marrëveshje shumë e rëndësishme. Të i mërveshe pozitive, absolutisht me Italinë, ku ne kemi shumë njerëz dhe intereson dhe ndimon mjaft nga qytetarë shqiptarë. Pa marësisht se, okej, mund t'ishe me gjërë, me ngusht, mund t'ishe me kështu, të ashtë si, këto element ndoshta mund të plëtsohen dhe shka në materialin përkatës dhe implementus. Së që unë janë thashtë dhe herën e kaluar, unë jam i shqetësuar për një që skema e pensionit për bën kolaps. Tu, largimi njerëzve, largimi të rive, largimi forcave të punës, po vënë në dyshim gjithë skemën e pensioneve në Shqipëri. Kjo është një problem, ky është një problem shumë serioz që duhet parë nga kjo qeveri, po jo, nuk është thjesht një problem juaj, është një problem i politikave ndërsi, për të krijuar stimulimin, për bërë mundësi që njerëzit mos largohen, të gjejnë veten këtu, dhe ajo që është më rëndësishme është dhe të rikthehen në Shqipëri, po kjo nuk bëhet me slogane, kjo nuk bëhet me mitingje të tipit Gaddafit, as të mentalitete bilindore. Kjo bëhet duke i ofruar konkretisht, duke bërë atraktiv dhe në zhvillimin tonë të brendshëm ekonomik, social, në lirit, në demokracinë, për të bërë që njerëzit të gjenë veten këtu. Së ndyshe, me këtë demografi që ka marrë popullësia shqiptare, me këto karakteristike demografike, unë nuk e di si do përballohet skema e pensioneve në vendin tonë pas pak vitesh. Kjo është i shqetësim që duhet të jetë një alarm për qeverinë e Shqipërisë, në ndryshimin e rrënjësor dhe të gjerë të politikave të saj ndaj qytetarëve, gjë që kërkon padyshim një diapazon të madh ndryshimesh në vendin tonë. Ndryshe, sinqerisht ja u them, unë e shoh me shumë frikë se si do shkojë skema e pensioneve në të ardhmen. Po të vazhdojmë me këto mënyra dhe me këto largime masive dhe zvoglime Shqipërisë. Dhe duhet dini edhe një gjë. Nuk zgjidhet çështja e Shqipërisë duke sjellur qytetarë të huaj nga vende të tjera. Nuk është, është një iluzion shumë i gabuar kjo gjë. Absolutisht është një iluzion dhe një praktikë, unë do thoja, akoma më shkatruese se kjo është sotmja. As duke se 50.000, as duke se 60.000, t'jeni të bindur që kjo vetëm do përkeqësoj gjendjen në të gjitha planet e vendit tonë dhe nuk do përmirësoj asgjë. Ktu situata zgjidhet duke qenë atraktiv që shqiptarët mos largohen, që shqiptarët që vijnë jashtë punojnë dhe kualifikojnë apo studiojnë apo specializohen të kthehen në Shqipëri, një pak të një pjesë e tyre, që të simulohen investimet e huaja në vendin tonë, gjë që fatkeqësisht janë nivele shumë të ulta, marrin investime italiane, me Italinë jemi në një dizastër të plotë investime të mëdha italiane në Shqipëri. Themi kështu, serioze. Themi në një situatë, nuk flas për investimet për ato investimet e vogla, në tërsinë e ty jemi në një situatë shumë të vështirë.
në Shqipëri nuk ka asnjë investim të madh serioz. Italia investon në Serbi. Ja u themun. Ju shikoni, edhe fjatin po çon Serbi. Pse nuk krijon Shqipëri? Jo se nuk do Shqipërinë, por kundër do shumë më tepër Serbinë, jeni të bindur. Jemi shumë afër, ka më shumë atraksion, ka më shumë italo fonin në Shqipëri. Pse mori darim? Sepse nuk gjen kushtet. Fjati që është një imprezë private, nuk ka kushtet reale për të investuar Shqipëri dhe investon, ja, po investon gjithë këto miliarda tash në Serbi, përsëri. Në zgjerimin e aktivitetit fjatit. Marr vetëm këtë, unë ka dhe shumë të tjera. Eneli po kështu të gjitha. Pse nuk vjen në Shqipëri? I kemi bënë një pyetje vetes. Pse Shqipërinë vjen vetëm ndërmarrje shumë të vogla të dyshimta disa herë, nuk dua t'i ofendoj në mënyrë absolute, por ama nuk vjen ajo pjesë që duhet vinte në Shqipëri. Ka vite vite që nga Shqipëri nuk po vjen më të interesohet asnjë investitor i madh. Në prodhim flas. Sa ai që do të bëjë në prodhimi. Ne skemi prodhim, kjo është çështja. Pra kjo është, unë mendoj se kështu po të vazhdojmë kështu. Unë e shoh të ardhmen e pensioneve do të ndonë shumë të errët. Faleminderit. Duke më dhe mundësia, kam një mesazh nga një qytetar nga Elbasani, se zotin Hadu e kam këtu, natyrisht po dal pak jashtë temës, se duke marrë shkas nga dhe nga jo që ju tha Zotja Majani, që një pension social fitohet në moshën 70 vjeç. Zotria më shkruan, përshëndetje, të lutem nëse ke mundësi bëjeni një pyetje. Kam mbushur moshën për pension, unë dhe nusja, por s'kam vite pune. 13 vite në pamundësi të paguaja, se punoja unë do hanim 5 gojë. Ne duhet të vdesim se s'kemi asnjë ndihmë ekonomike nga shteti. Fëmijët janë ndarë me ligj, jemi vetëm, të lutem. A ka ndonjë klauzol në qoftë se ka mundësi të më përgjigjen të ftuarit? Naturisht, kjo është një plagë e madhe në fakt e shoqërisë shqiptare, sepse kemi shumë njerëz që gjatë këtyre viteve kanë punuar edhe pa derdhur siguracione, por naturisht janë punësuar edhe nga pronarët të cilët nuk kanë qenë të ndërgjeshëm duke mos i faturuar ose duke mos i siguruar punëtorët, por është një problem madhor dhe besoj se ka një numër të konsiderueshëm individësh, zotria ishte 65 vjeç, nësa bashkëshortja e tij 62 vjeç sot, që shkruan mesazhin, pra ka një kategori të tillë. Nëse ka një mundësi që kjo moshë të ulet dhe çfarë mund të përfitojnë, ju lutem, jam në pritje të përgjigjes tuaj. Atëherë, në rasti i zotërisë dhe zonjës, duhet të plotësoj se s'bën 15 vjet punë që të marrin pension nga skema e skemës shoqërore, dhe mundësia që ai ta realizojë këtë gjë është duke paguar 2 vjet, nëse është në fshat paguaj si i vetë punësuar në bujësi që është diku 400 mijë lekë vjetra. Dhe në qësë është në qytetë të paguaj sigurin vullnetar, që shkon të kukaj 1.300.000 lekë të vjetra në vit. 1.300.000 lekë këtë vjetra në vit. Në rast të kundër pasaj duhet të presin të mbushin moshë 70 vjetës që të marrin pensionin social. Gjatë sa periude, që është pa pages, duhet të drejtohet pushtetit lokal të japin ndihmën ekonomikë. E vetëja mundësi është që o do të marrin pensionin nga kontributet e veta, gjë që nuk e ka bërë, ose do të jetë të themi në subjekti skemës ndihmës ekonomike, skemës sociale, e cila si pas mundësisë, nuk është si pas nevojë. Ka dështuar për sa kohë qytetarët drejtohen, gjithsesi mendoj që duhet të gjetë ose duhet të ngulur kom që këto të dividentohen nga pushteti, nga pushtetet vendore, pra lokale, që këta njerëz ta dinë se ku duhet të adresohen gjatë kësaj periudhe. Natyrisht që nëse do të kishin mundësi do të kishin paguar ato 1.300.000 lekë për 2 vite që i kanë ngelur të paktën zotërisë ose zonjës, por në pamundësi për të paguar, natyrisht ato drejtohen një ndihmë të tillë. Ju falenderoj për përgjigjen. Atëherë nëse kemi një diskutim tjetër, atëherë hedhim në votim këtë marrëveshje. Një sekond, kam se. Po i them. Atëherë hedhim në votim ratifikimin e marrëveshjes ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Italisë në fushën e sigurimit shoqëror. Hedhim në tërësi. Kush është pro? Kundra? Abstenim? Miratohet. Hedhim në votim nenet, hedhim nenin numër 1, kush është pro? Kundra? Abstenim? Miratohet. Nenin numër 2, kush është pro? Kundra? Abstenim? Miratohet. Dhe një herë dhe përsëri në tërësi, kush është pro kësaj marrëveshje? Kundra? Abstenim? Miratohet. Falenderoj koleg dhe punë të mbarë.